E minutaja në vazhdim e zërvot tema se javës, ku shkan qenë emra dhe tematikat më të përfolura gjatë kësa jave. Këngëtarët ka nevojë për mbështetje, por jo vetëm financiare. Kur një artist nis rrugtime në muzike, prat një tragas pak i lehtë një industri me raste edhe rrezikshme. Kjo sepse bën lojra nga më të ndryshme, vetëm e vetëm që këngëtarët e famshëm ta bajnë ende rekorde. Këta të vjetrit kanë vetur në hije sepse gjeneratat e reja janë të destinuar të shkëlqejnë nga se destini muzikës ka ndryshuar. Vite më parë në Kosovë ka qenë theksuar pjesa që se cili që njës karirë në muzikë i duhet një menaxher. E kemi fjallën për një person që këngëtarit i ndihmoi rreth datave dhe koordinimit punëve. Por bashkë me këto angazhime shtesë, sigurisht shëndritet edhe përqindja. Dikush funksionon me kontrata, e dikush akoma jo. Për këtë të fundit, ka dhe penalitetet të ndryshme që vinë si pasojë mungesës së dokumentit, ku e specifikon se cilën punë që do ta kryej se cila palë. Në zoom në temën e javës, do t'i përmend disa këngëtarë që karrierën e filluan, duke qenë pjesë e një labeli, apo tash me trejën që i thonë shtëpi diskografike. Këtë storje nisi me vëllezërit Alio, Muzik dhe Getinjo. Dyshja startuan karjerën në një label, i cili u amerte shumicën e fitimit, por në fakt investonte në ngritjen e emrit të tyre, e po ashtu këngët dhe videoklipet nuk realizoheshin direkt nga gramosi e getoare, por nga menaxhmente. Rola e lumturisë nuk u zgjati shumë dhe suksesi u mbeti në fyt. Ata ndan rrugët dhe reperët nga Ferizaj vazhduan të pavarur se cili veç e veç, por dhe duke punuar me producent të huaj. Njësoj ka vepruar edhe Kida, cila u largua nga i njëti label, por pa problema. Ajo rrugtoj një herë vetme duke u vetë financuar e pastaj kalojnë në menaxhimin e Enis Fetahut. Ky fundit kishte pranë dhe Ledrin, e madje në kohën sa reperi Vula, hoqi don nga fatën shoshe, ju afrua Enisit, por jo shumë gjatë. Ledri dhe Fatoni nisën punën për sëri vitin e fundit.
Shoshi ishte po ashtu menaxher. Bile Bile dhe i dashuri era i strefit, që kujdese për të deri në detajin e fundit. Por 5-2 vitësh e ca i shifti kanë kujtime vetëm fotografit në rrjetet sociale. Të pak të mblen të përmendet që në kohën e Fatonit era ka shkëlqyer, por kesh nuk e ka lënë edhe gjatë periudës sa ishte nën përkujdesje të Sony Music. E për Sony nuk duhet harruar as Luana Vjollca, e cila i ka shënuar disa mungesa në muzikë, por ja që të njëjtën nuk mund të themi edhe për pozat atraktive në Instagram. Ajo dhe Krenar Çoçaj janë në një lidhje dashurie prej vitësh, po as njëri e as tjetri nuk e kam bu zemrë nguri me dalja shqiqara. Krenari dikur ishte i dashuri Dafina Zeqirit, ku ajo ra kokë e këmbë në dashuri me DJ-në e saj personal gig, për të ndar e bërbashk me Krishnikun. Në Zumadje ju ka njëftuar se ata së shpeti do të martohen me një dasmë super luksoza. Në anën tjetër duhet përmendur edhe ata që prej shumë kohësh punojnë e janë ratuar me njëri tjetrin, bëjt fjalë për Bini dhe Donjeta Morina. Butren Timeri dhe Denis Avdio, këj fundit e kanën menaxhim dhe Don Gjoni cili ka filluar karjerën me një freestyle që ju bë viral e duke qenë ndër amrat më premtues në skenë. Ai ka realizuar bashkëpunime të suksesshme që janë klikuar me miliona herë në kanalet zyrtare. Dikush preferon të punoj me njerëzit e shtëpisë. Është rasti tipik i Adelina Ismaili, e cila është në menaxhimin e Valit, bashkëshortit të saj. E burin menaxher e ka edhe Aida Doçi. Naseri menaxhon po ashtu Adrin dhe Ilirianën. Melinda Ademi, prej kur u bë emër i njohur, është nën kujdesin e Granit Muhaxherit, i cili u dhe po ashtu datat dhe koncertet e saj. Graniti po ashtu është partneri këngëtares atraktive. Dyton për kujdeset vetë, si për këngët, ashtu edhe për tekstet. Vetë preferon të punoj edhe Capital T, ku bashkëpunëtorët i kanë qëndruar besnik si për via melodike, ashtu edhe për teksta. Të kalojmë tani tek reperët femra, me Lindën e diskutuam. Tani është koha për Rina Balaj, nëse dikur ishte pjesë e labelit të njëjtë të Kidës, Baby G, Muzik e Getinjo. Këngëtarja tani po vetë financohet. E në anën tjetër artistja Latifi menaxhohet nga Anis Fetahu e po qëndron rehat në këtë periudhë. Duket se vera 2024 për të do të jetë vërtet e nxehtë. Tajna, një emër tjetër që bëri bujë të madhe gjithandej. Karrierën e filloi në France Entertainment, qysh në verën e 2018-s për të vazhduar deri tani. Por duket se mësyshe e kapit e këtash. Në zumë nga burime të sigurta ka mësuar që rukëtimi të rëntinës me menaxherin e saj është drejt fundit, por me sherë. Nuk ka ende detaje konkrete për me sa kuptohet, a i dhe artistja njore hitëve, Kolumbiana, Shqipe, Tekët, Ringreng e të tjera ka përfunduar e shgënyer me të lashe, por kaluse. E bardhi si bardhi më një këngëtar paqësor që karrierën e nisi me Çeli Klipa dhe SBS Entertainment, me menaxher Jetmir Agaj dhe akoma po vazhdon me të. Ende po shkëlqen si një ylli vërtet këngëtari Limani është me Bonartin, e mund të themi lirisht që 2023-shi ka qeni ti, e pasot nga Dafina dhe Noize e Ledre me mësë shumë të data. Këto ishin vetëm disa nga emrat që kanë qenë paqe, por rrugës kanë has në beloa gjatë bashkëpunimet. Në fund të fundit, fjala marveshje lexohet edhe me marr e me jep. Pra, kape suksesin dhe shijoja atë me ekipën, që në fakt ta kam butë mundur atë.